se serbit keqen kur së harën. As nuk ta falë. Edhe me siguri, a pet kanë më nardhë. Qështu është kur të ishte njëri hunt me e qëmet? Ku me ditë për çka? Jo, pe di unë për çka. O djalje, puna është qësh me jetu, e jo qësh me dek. Luje gruhe plesnare. Të pas ka ndalë fjallë të mija, po më duket. Selam bëri Tahirit. Shëqër thuj që t'ka pështu djoli. Ti se loma? Trimnisht ka më në ty, si me konë gjak i bereshe. Gje, punu se juvja e më shpentash. Edhe Ramadani ti lumë zënun, a dit me neve u konë dhejnë fund. Ashtu, a? Po që besë. Nuk po haron kur që aja të Erberisha që ka po mu. Nikat! Ishin shku me i morë vesht, e gati e këshin lanë edhe krytë. Je bash me mu e ki! Ka dalë, dan, ka dalë. Se këtu jenë qajtore të gjemës, e nuk jenë ora. Mu zemet vej qa kindurë. Veqo, po këqyrë që ta puna jotja. I shkon qika jeme me qikta unë. Ku bre shkon? Unë demonstrata, unë ku menu që e dinti. Na duhet mja njës me dha roje, ditën edhe natën, mos në ndonë plejtu. Nuk jena na shqiptare, pa albanci. Qik jo, po është zadnja shansa za tebe. Boni po ga bonele njerë, nuk po kam o pardon. E, mëre veç, mëre veç. Qiv dhe agimit me baj gare me ty. A ku fësha gjallë, ka me qua për në biruca tje. Beq, pas ka shumë Milonja. Po, vala zëti, vetë Milani. Mirë, ka ka po. Bindë dhe punë, e mërë veshë, ka në ki mikë e ka në ki anë mikë.